Kolon Zanun. Po, kisha më bërë vetë, që do të bëje? Po, varë që filmi do ishte. Po, ja, një se kuj për shumbull, që këtë zjedhe. Po, pra, vështon jo, dërka. Do zjedhe janë një film për një dashuri këshu, që këtë vështirë të pa mundur. Sa të dhe shkrija talentin. A të t'ka ngellur këtë? A të t'ka ngellur këtë? Këtë qa filma, shef? Nga dy kategori, vetëm njërën, thuj. Me të qarë. Me të qarë? Po. Unë shikoj dram, shikoj edhe dokumentare. Edhe komedi, pëse thuj kota? Komedi, kur jam njërës, s'do qërë vetëm doqë. Shë si bo kota, shë. A ma edhe prejnësat, ha? A bro? Okej, në regull. Pse, me shajtë, se ke problem vetëm, ha? Si buda lashe? Dora, shu po. Lot. Një, dy, tre. Armalde, po qa filma shef? Horror. Qitë isha? A të gjumin atën? Po, për zoti po. Ja. Bravo, bravo. Qiko, me tëmë drejten. Një, dy, tre, katë. Me mësoj qikëta një sekundë, si e pare, si e pare? Tak. Tani, si ta bëjnë dhe unë? Me mua, ajde bëjnë me mua. Pa. Vetëm ta. Horror shifje. O, si e gatërojmë falë, të e pare si, si pogonishte. Tak. Një, dy, tre, katër. Po, që ati një tjetër shifje që... Hajde bëj që këtë... Këtë që futëm unë poshtë. Po, shtërëngoj duartë, pritë. Vazhdo, në asohaj në i gjë për filmat. Filma aksion. Aksion, po në tregon e film bukur. Me këshu me... Okej, pa ka shumë, po. Duhet më tërheqë shprapë. Se i ka fluturova... Shiko... Dola nga në tjetër. Bravo? Jo, jo. Falë. Hajde. E një. E dy, e qa do shkruaje, në qëfë se do të bëje Lera, për një dashuri të pa mundur? Të pyet a unë, po unë të atash përgjigjen time. Po, qa drama është ki pas njëtë ishë të pëlqenjë dramat, apo të kanë mungu dramat njëtë? Jo, më pëlqenjë filmat më të qarë, filmat e arrirë, jo filma kodë... A, ato është arrimë, ato është realizohen. E, a, e. Janë shumë të pakt. 7, 8, 1, 2, 3, qa do shkruaje pra? Të thash pra për një dashuri të pa mundur. Qa pra do shkruje nise? Ha. Zeje se... Ndodhi. Nuk u mundësua një dashuri. Qa do shkruje? U boko kako... Situat kritike... Me u boko... A je prapa jo... Që dikur ti ishe jo jo mos u mundo... Që të përpishesh, jenë pi vetës ko, se nuk është pifur. Dhe më shumë është pifur, kërë kërë në zanore fit. Ej, unë jam Sardi, nëse doni të shikoni më shumë video nga Dancing with the Stars, klikoni këtu. Dhe mos arroni të bëni subscribe kanalin e Top Channel në YouTube.